Zotri, për temën e ditës, kuptova shumë qartë dhe drejt. Për temën e ditës, duhet të ishin apo jo koalicionet parazgjedhore? Për temën e ditës, interuar gazetar, për 50 vjet komunizëm nuk kishte koalicione. Po kishin dy koti votimi. Njëna ishte Enveri, tjetra ishte Titos. E në të thoshtë ti shkoj votuat si dush. E ku ja matë në kohë në vetë me hedhë votë në kutinë e Titos? Ndërua gazeta, në rrasë se kushtetuta e Shqipërisë si nga 90 e këti, është e shkrua e zezan bitët bardhë koalicionet, për mu koalicionet duhet të ekzistojnë. Duhet të ekzistojnë, aha. Pa. Ose... Ma mirë të suhet Shqip, sistemi aktual nuk është për popullin shqiptar, kërkojmë sistemin e kaluar. Pa koalicione, pa kundërshtar, pa kundërshtar, vetëm një dore vetme.